Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Diskutimet me miqt ose kolegët në lidhje me ndërmarrjet e mundshme të biznesit në të ardhmen do ju detyrojnë të mbani shënime. Sot Dashi do t'i shërbej për pikmëria që e ka dhënë ditë lindur. Çdo projekt i filluar tani me shumë gjasa do të rezultojë suksesshëm, veçanërisht nëse në të përfshihen edhe metoda argëtuese. Demi. Sot të gjithë do të vërejnë sa tërheqës të artikuluar dhe simpatik jeni. Për Demin, dita do të jetë shkëlqyeshme për të ftuar miqt ose për të dalë me ta. Gjithashtu edhe romanca do të shkojnë veçanërisht mirë. Gjatë bisedave tuaja do të bëni të vetëdijshëm që komunikimi juaj ndez interesa të reja dhe krijon mundësi të reja. Binjakët. Pavarësisht nëse jeni artistik apo jo, binjakët do gjejnë frymëzim për muzikë, pikturë apo për të shkruar në projekte të rastishme krijuese. Shkruajeni idetë tuaja, mund të keni aq shumë sa mund të mos jeni në gjendje t'i mbani mend. Në vijim do keni informacione për një ndërmarrje të mundshme përfshirëse në një biznes të ri. Gaforia. Një aktivitet në grup mund të përfshi disa miq të ngushtë me të cilët do të ndani preferencat tuaja intelektuale, filozofike ose shpirtërore. Një partner romantik mund të zgjidhë të marrë pjesë në këtë event me ju gafore. Biseda ka të ngjarë të jetë aq stimuluese sa mund të mos mendoni në mënyrë të kthjellët. Luani. Sot mund të jeni në vëmendjen e publikut së bashku me disa miq të ngushtë, dhe ndoshta edhe partneri do të jetë pranë. Do të mbani një fjalim, duke udhëhequr një grup diskutimi, ose të jeni në qendër të vëmendjes në një parti. Do të krijoni një situatë më gjepsëse për rreth jush, falë aftësive oratorike të larta. Kënaquni me vëmendjen dhe sigurohuni që të ktheni atë që merrni. Virgjëresha. Një person i ri dhe emocionues, ndoshta dikush nga një shtet i largët ose një vend i huaj mund të vinë në jetën tuaj sot. Do të kaloni orë të tëra duke folur. Biseda mund t'ju bëjë të vetëdijshëm për fushat e reja të interesit që ju duken shumë të rëndësishme. Sot do të kënaqeni pafundësisht. Peshorja. Disa ëndra të pazakonta mund të kenë efekte anësore të papritura te peshorja. Ato mund të sjellin ide të reja për projekte krijuese ose koncepte inovatore për të përparuar karrierën tuaj ose jetën shoqërore. Gjithashtu ëndrat mund t'ju japin informacion për atë që është në zemrat dhe mendjet e atyre që janë më afër jush. Shkruajini ato në mënyrë që t'i analizoni më pas. Akrepi. Kontakti shoqëror me njerëz të rinj dhe emocionues do të intrigojë rrugën e akrepit. Ju mund të mësoni rreth fushave të reja që ju interesojnë. Ekziston mundësia që të keni një njohje interesante që mund të shndrohet në partnerin tuaj, me të cilin nuk do lodheni së foluri me orë të tëra. Shigjetari. Puna mund të të marrë shumë nga koha juaj sot, shigjetar. Miqt ose familjarët mund të bashkohen me ju dhe biseda e tyre mund të ndihmojë në lehtësimin e lodhjes. Bërja e detyrave në kohë rekord mund t'ju lirojë pjesën tjetër të ditës që do ta shijoni së bashku me partnerin. Britjapi. Pjesa më e madhe e ditës suaj ka të ngjarë të kalojë në shoqërinë e familjes, miqve të ngushtë apo partnerit. Britjapi mund të shohë të përfshirë në jetën e tij dhe një partner biznesi. Kjo duhet të jetë një e njëjtë shumë e këndshme, stimuluese për ju. Do të jeni rrethuar nga njerëz që ju duan dhe ju bëjnë të ndiheni mirë. Ujori. Sot mund të vendosni të organizoni një fest miqësore në shtëpinë tuaj me personat më të afërt për ju, me të cilët ndani interesa të ndryshme. Ëndrat, astrologjia ose metafizika mund të shfaqen në sfond dhe t'ju duken argëtuese. Jeni të prirur të lidheni ngushtë me këta njerëz, mes të cilëve mund të jetë pse jo edhe partneri. Peshqit. Një grupim i madh, ndoshta një organizim festiv, mund të zhvillohen sot në lagjen tuaj. Peshqit do të zgjedhin të marrin pjesë me disa miq të ngushtë, të cilëve do t'u shfaqni dhe interesa romantike. Kjo ngjarje mund të trondizë disi të gjithë personat e afërt me ju. Mos u bëni shkak për të qenë objekt bisede për ditë me radhë. Horoskopi në Top Albania Radio.